Përshëndetje miq, tani do ta provoj një herë me tim. Vendi këtu. Shohim çfarë mund të bëjmë këtu. E ka vënë një tjetër. Ky është krapi. Ky është një krap. Mirë është, nuk është keq. Ikën. Do se kësha marrë. Po. E kap. Doni me nxjerrjen e peshkut, ja ku është nxjerrja e peshkut. Ne jemi të dojmë lëshimin e peshkut, na, ikën. Ja, edhe peshku i katër, po e merr pa ndjerë, do ta ngresh sipër. Ço, ço të bëhet? E janë gjithë krap. I njëjtë pak a shumë njëjtë përmasë ka. Ua, është sa ke, shikojmë pak. Shë si ka jo? Opa. Vjen një krap i vogël. Të 14 cm mendoj se është kjo. Kështu. Një krah e paska të thyrë, kështu e. Mos, po kështu ka duket qenë, paska një krah. Ik. Ha, ik, s'po të vonoj shumë, ik. Po, kapim tjetrin. Wow, si ishte, po, si çik i egër, i vogël, po i egër. Ça? Wow, shoh ça kapi, mu krah. Te e ka kap gabimisht. E ka kap gabimisht mu krah. Kur e kam ngrit grepin sipër, ka qëllu kjo. Mik. Do ta lëm me këtë që ka. Kur ka peshk, di që tregon në video. Ja, shko. Peshku i radhës. Kanë kaluar 11 minuta. Po kjo shoqa shikojmë pak. Shikojeni pak të më kujdes. Në shikojmë për pjesën këtu, po më duk se është i smur. Në sa duket në kjo plaga këtu. Kjo pjesa këtu. Ikë dhe Ja, ky po. Shë sa i madh. Ja. Hajde këtu, hajde. Shkojmë me kemi kap. Një krap i bukur. Vetëm mos na rrëshkit për pak, po. Do. Ky paska qenë i kapur dhe një vend tjetër, e shikoni? Që ka, që del gjak të pjesën këtu, mu këtu drejt. Që ka kap në një grep e ka shpëtur. Dhe ka kap në dy vende. Do ti kështë i bukurosh. Hmm? Kështu të lëshoj në këtë pjesë këtu. Të shohim që do bëj. Pastaj do të lëshoj. Ja ku është, iku. Ha ha. E ka më një tjetër, shka? Po vjen. Shikoni. Doni peshk? Ja ku keni peshk. Është mirë me lëshu këtë lloj. I bukur dhe Për ça krijesë është më Ik bukur është, ik. Njëri dhe tjetri. S'po do t'i dali? Doli. Kemi përsëri krapin. Paktën e di që ka për një mund masë. Hmm, do ikësh? Hajde ik. Ik bukur është ik.